Priče, brate, priče. Čuti, bre, jo, šta pričaš? Që, ti... Dobar dan. Zoja Amerikane. Selamun alejkum. Hello. A pe sheh kit kull, Ilira Shqiptare, nuk mohet men pi kushit o këtu. Edhe këta gure këtu, rrënuja e. Pak ma anej, është vorri Pjetër Bogdanit, që e ka pas prishë okupatori turk. Një syleqen më në byle. Trus bre qaty, trus. Qyri këtu Shqiponja, që po fluturojnë mi Prishtinë. Nese tash nuk ka Shqiponja se patën ikë gjatë luftës, po janë me sorrat, kusherina janë me Shqiponja. Apo merr vesh? Yes, of course, of course. E, na këtu jem që 10.000 vjetë. Jo, ma çfarë 10.000, që 30.000 vjetë. Do të, mas pori jena na, mas ane e norë majmunët. Demek na hanedon jem qëtu. Dem, baba dem, kjo tokë shqiptare. Ne syleqen më resen. Amerikan hanımı Bak dinle beni sen. Bak bana buradan bu millet Türk milleti. Bak cami, bak minaresi. Bak o Bülbül Hoca nasıl haykırıyor mere. Ne dedi, ne desin sen Arnavut? Arnavutlar, Arnavutlar gitti Türkiye'de bir söylemezden Yes, bana yes. ben bileyim de. Şiptar këtu. Nerede Şiptar? Gjithë shqiptar. Yaktır Şiptar burada. Yes. Burada hepsi Türk millet. Bak O yalan. milleti. Bak nasıl çile. Bël, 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 bël mo. Ne? Shqiptar është kjo tokë. edhe Nerede Yes, Şiptar? yes, Yoktur yes. burada Şiptarlar. Burada Türk milleti. Bir 500 sene bir. Shqiptar! Ma kakva ćavka, kakav Turčin, kakav Šiptar, kakav Bakrač. Ovo je srpska zemlja. Ajde bre Simo, pokaži mi je. Tako je, ovo je srpska zemlja. Ćuti bre, đubre, srpsko. Znam ja šta radi. Ajde Simo, molim te, pokaži im šta čekaš više. Gospođa Amerikanka, ovo je srpska zemlja. A plaši se, jeli? Slušaj, gospođo Amerikanka, gde je srpski grob, to je srpska zemlja, bre. Razumete? Ku po është dvoriška, është tokaška. Nema tu trte vrte. Razumete? Allah Allah! Bak, bak mere bu gavuri tepeledi insanı. Allah katil gavur, katil. Bak, bak, bak. Ik, ik, zoj, ik, zoj, se tash vjen policia, na lon faj neve, kujtojnë që na kena vra. Ik, kardash, kom të leta foqe bardhë, ik. Kaç mere, kaç mere bu gavur.